Ku shkoj? Me pushu pantallonat. E veshura. Fol gozën këtu. Në për muhabet që bëmë të arena, dhe po flas. Po. Në që vërdet. Shumë njerëz. Çfarë shqetësie? Ha tani. Do ta bësh ti. Mendova i çik me bërë muzikë, e bravo. Po jo, më thash po fillon Alba, Alba në gjë. Shumë qetësi. Pas ka majt premtime ty, Ylli. Mos i pse. Ylli pas ka majt premtime. Harmonia. Edhe pse s'është në pushtet, po e po. Rëndësi ka të... Ja ka kalu detyra. O, po ke është tjetër gjë këtu. Sa të ka. Kur flejti ti? Më ka kënduar Randi qingji i vogël me kitarë. Që është e lodhë, zotin. Hypi aty sipër të ato U rrit? ekrat. U rrit? Po, Qingji. u rrit. Bodash. Dele. Kam lënë katër koqe ulliri. Kam lënë katër koqe ulliri. Tre koqe kam lënë. Bën 7. A do të koqe të një për? Koqe koqe. do. Jo se po hap një ato. Kalbuzën një me bëj homo dhe aty aty. Do të gjë si fort. Ka marrën banan. Çka ke, o gjumi? E pen. Ka dalë se Ka s'pa ti. dalë më lyf e le. Mashallah, yll tash jam të të po, ke vu bark. Po do. Ke vu bark. Po na mashallah. Federik? Ke vu bark. Ke vënë bark, vlla, bark. Veç më se jep zërë se kështu po. Po thua, jo, po nashta, jo, më vetë po, më Ja ishte të shumë se atë shifet kush është një Po ku e gjeni bark, vlla, mua miku, më jam të mësuar. Edhe unë. Që çfarë po bëni vlla që po shëndosh? Do të do të për smajë do të punon në hanë tonë të të tjerë do. Ha natë Nga shumë. fotoa që pash, Që Ke ke marrë gjë shëndet. mos po ja vë kështu po kështu gjë duket ky po ashtu. Jo, shumë s'ka shatë të ja. duket Jo, mirë. barku më Aq shkruaj bark. pak. O, ti ishe Nga ajo goca ngrënia nga natës. emisioni i ushqimit, a. Dhe i them, që emisioni ishte? Gatimi. Kush më? Esto. Kjo më burr, ka familja Kuçezi. Të negative, thotë. Nëse, nëse. Am bërë dhe një emision gati. Okej. Ke Ke qenë? qenë edhe aty. Ke qenë tu gatu. Po mo. Ka qenë sikur nga ajo reklama. Kur Helmadisi dy vete. Me dogje. Helmadisi dy vete. Ke pa. Gatimit. Helmatisi dy vete. ho. Në shpi? U dojt, u dojt, u dojt. Sa pa me barat në sullë. Jetë me selamit. Asgjë më keq janë njerëz edhe. Sepse Se nuk toksikohesh, dihon, dihon, din me pushu. Po, qa bëra, nuk Po, po të të gjithë. qumësht. Pastaj dali për një fresk natën. Ka bone? A, jo, tak, tak. Kruajta qumësht. Ta një ti mushkaj, Po kur kërku në herë që? ka ngurë thim si një mushkaj. Natët. Au, gjithë Po shko bele pak dashë. Lani pjatën gjithë se cili, ë? Bravo. Makineria se është bosha. Po, makineri. Ene pilonin, ene. Ja, Andrea, shok e kanë. Lali, ke kështu si Lali? Eksakti është pastroni pjatën, jo Pa la. me kafe, më bërë. O, po, se do nga pi një kafe. Ah, Me kafe grek. Greke, a lexon greke apo E ka s'ka? krise me blu. Po e di grisi, e di që shkruhet, po e ka... A dhe që shuaj, ja, Ester mundet? hajvar, Po, dua unë hajvar. Do në avia, po. Hajvar. E do? Po. Ma? Jo, mjafton. E të lumë dhe dora, të lumë dhe ta, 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 ta. Bos me të kretë kuti, as i punë s'më bën. A të shaj ajvar? Po zozë. Jo, jo. Ajvar. Nuk e ha. Tani në gjezja. Po ka, s'ke gjitha këtu se... Lash çaj aty. I appreciate. Mama, çka? Pa çik bukë është. E Randit jam mbulem me një shumë, ka qeset. Jo, jo. Randit. S'pa. Që këtë më në Dhe në është një të dy s'pa gjanë kush mund? Nuk e ka kush mund. Merë në telefon, merë. Mus po ma hap telefonin. A keni bën ndaj pjek kështu gjalp me atë? Me dybekun? Jo, jo, e, Jo. e zura gjithë kos, atë qumështi, nuk ruajta qumësht pak. Kur të vijë qumështi darkës, e bëjmë nesër. Ah, Frederika, ju a ke dhënë tjerëve urdhra? Jo, jo, vash, vash. Të thonë jo, Vasha, vasha. Lumshin duart të mama. Po bo fryrë. Më duhet në pije në gjë? A dhe keni të gjithë. Jo, më faleminderit. Era shoku. Hajde, djali, hajde. Shako, shako, në më në mirë brother. Na, brother. Po da, ustash, 5 a 10 se di. 10 për VIP, për 10 a, jo 20 është Për ulli, nuk kanë sigur grek. Greku pse ka vaj? ullinin, por edhe kokër. Edhe Edhe din me kultivu. Po bra, din, din. Dhe ne kemi, po nuk kemi... Ne kena nuk, stilin e kultivimit e kena pak old fashion. Se kena kultivimin e ri. Po racat e ullive kena Po më edhe shumë. njëjti model mërë mërë. Ja. Kemi në Shqipëri. Ne, no. Pastaj edhe Më shumë se Italia. greku, ka dalë një televizor, një dalë. agronom. Ka, Edhe në Itali të shkosh anë nga ka dalë se janë do janë që në kohën e Skënderbeut, kur ata të krujse. Raca ndryshme. Unë që- Po ka thonë agronomi në televizor. Edhe i besoj Unë se që nuk kam pa atje. Në Greqi. Shumë Këtu në Shkodër, farë ulli. ka, a Shkodra, ka në obliga në Shkodër, ka një ulli kaq të vogël. Edhe një petull. Pa, ajo është e mirë vetëm për vajt. Thank you. Shumë hongër. Kaq i vogël. Kruja ka një ulli i kaq të madh. Në këtë mishtor. Pra janë disa. Shëla pjatën aty të lavamani. A që ja tregoj unë. Vizoj ta. Jo me ushqim, a jetë jo, është me kështu. Jo, jo, jo. Jo, jo, tja, jo. Kjo po duhet. Edhe nga në Itali nga zonë e Toskanës. Mm. Italia, Nisi. do që me ditë, pra, Italia të arti më në Shqipëni. Se është? Po vjen të merë në Shqipëri vajullinën. Mi pra, tani nuk e di. A keni mos qenë jetë, në Toskana? Për vjetë Po në ne vetë e shesin ata, e tonin e marrë me përdor. Ke qenë Elinare ndonjëherë në Toskana? Po, Është kështu vend i madh apo i vogël për ta bërë? Ua, është i madh me madh. Toskana përfshin shumë. Shumë fshatra, shumë qytete. Kultivator Po, tonë po, japin me, atje Italisë shkoj shpesh, atje bëj shopping. Kultivator tonë ja japin Italisë me çmim të lartë. To Londinat njëri ka. Lëndi, kështjella, Kështjella, ua, pishinat para kështjellave. Zemra, Oh, sa veni më i mirë, Mermeri, no. mermeri më të mirë në botë, në atej në Arkitektur old timer, kështu. Të shkosha nga ato hotelet, pagusha gjithë ato lek. Edhe ishin me dritare më të vjetra, dritare të vjetra fare, me tuba, me nxemje, me. Ku do që të shkosh, edhe fshati më i humbur është i bukur. Po. Ka, ka diçka. Nuk ka si të qejf kam të shkoj atje. E di ku është Toskana? E ki pa filmin e, e ki pa filmin e gladiatorit? Po. Kur kthehet që e ka familjen ai edhe ka një rrugë kështu me këto Si në kodër. Si në kodër. E kam pak parasysh. Me, me Selvi. Me Selvi krejt rruga kështu. Selvia është jeshile të holla të gjata. Po, ata mbeten pa prekur nëse u rrënun kalat e mia. Kalat e mia janë rrën, me fjalë, kalat e Shqipërisë janë bërë tëna derr, po. se se kanë prit turkun 500 vjet, e s'ka shku turku atje. Me pa shku atje, që bëhet ajo është. Shpi, shpi, si ça thash. Motra ime ka shtëpi atje dhe prandaj shkoj shpesh. Ka dhe në Milano dhe në Toskana. Po ku shkojmë atje? Nuk të iket, a? E, e di ça mishi kanë? Më të mirin në Europë. U, sa më shkohet. Ku s'më ka qua jam Karpaça. Mishi, e, mishi. Verën. Gatuaj mishi. Kam qenë në një restorant. E, kush ka atje? Djathra. Në vend, ta gatuaj në vend nëpër pllaka të mëdhaja të nxehta. A, e di ata plakat. I përdorim me nënë. Të thuash ti copa ka që trash dhe koja ajo shkrim. Biftek. Me ve, po verat pastaj. Kuzhina italiane, po, po djathrat me verat. Gjitha. S'ka, si kuzhina italiane është më e mira në botë. Sa më shkohet. Fuck the rest, be the best. Në fakt është... është Po si është kështu vetëm për pamje dhe ushqim, apo ka dhe kështu adrenalinë, din me shëtit, me bë, po di. Ka më ka qytetet me. Ka, ka arkitekturë njëherë, kështu të shkosh nëpër qytete. Po, Toskana, Toskana është quhet për bukurinë, për mm -hmm. bio male, për fushat, kodrat, është shumë e punuar. Pas, është shumë e punuar. S'ka vend më të bukur. 200 vitet e fundit, 200 vitet e fundit kanë punuar shumë. Ata që kanë pas tituj, duk, baron, ke parasysh mm -hmm. në Toskanë, edhe kanë mirë, edhe kanë majtë, këtë bukur, asnjë gjë nuk është një, një centimetër nuk është E ke pa filmin, e ke pa filmin 365 ditë. E ke pa pjesën e dytë që janë në ballkon ja vrasin babën atij çunit? Um, unë vetëm një pjesë kam pa atë filmin, nuk e di që ka dy pjesë. Pjesën pornografike. Ka, ka dy, tre pjesë. S'e di, vetëm një kam pa. Ke pa pjesën pornografike, di. E ke pre Edhe ata janë në Toskana, këtë filmi bën në Toskana. Mm -hmm. Super film. Po edhe atë nga kufi me Austri, ku shkon edhe fshati më. Como, Bolzano, po. Como me Zvicrën. Shumë e bukur. Janë gjitha këto kështjellat janë në ujë. Me ani, ë? Ka shumë Harli? Po si s'e kom pa, mi, atje kom jetu. Po, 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 sa shumë. Në Leko. Ku pas ketu? Elina, rregullo mikrofonin. Ku tha që kishte jetu? Harli. Kalame. Në Como. Ah, Como, po, liqeni Como, edhe ajo shumë bukur. Edhe shtëpinë ky aktori George Clooney. Lake Como shumë e bukur. E kam pa në internet, ama s'kam qenë. Aq kishte. Aq kishte, në, në, në gjyme një herë, kështu, sa me... Ua, kësaj vere dua të shkoj në Toskana në Como. Edhe Portofino. E kam parë në internet, është shumë bukur. Edhe njerëzit e mi që kanë qenë atje kanë ngel shumë kënaqur. Gjithë është i bukur një. Edhe Spanja shumë e bukur. Po, po Portugalia. Po më kanë tregu fotot e videot, nuk e di, fenomenal. Shumë bukur. Kur më ka tregu fotot e videot edhe nga Portofino, shumë, shumë bukur. Mishi më i mirë. Proshuta më Edhe ambienti shumë i veçantë. Në Spanjë. E Spanjës, ha? Gjatë më i mirë në botë është Caciotto. Unë e di që i Zvicrës. I Spanjës. Hmm? Spanjë. Spanja, po ka, i ka bullat, i ka, i ka mishin e fort. Black Angus, edhe atje e bojnë. E pretni të shivore. Deri në vjetë. E madhe, Italia shkatërrush. Para 2000 vjetë. Dhe e kërë të më vete. E ndeza. Po kush e fiku këtë, apo fiket vetë? Sa e verës di që me do më para. Dua të gjitha të bëhe. Që do bësh ti kur të marrësh ata? Elina? Unë, sport. Ja, kur të marrësh ata dy petlla. Të mendoj, do pi çaj. Kur ta pish çajin? Do hidhem në lumë. Kur dalësh nga lumi? Do shkoj në lëndinë. Kur të bleta kur ta ngulin thumin në lëndinë, ça do bësh kur të marrësh gjurin e lëndinë? Të shkoj me ozin tim. Kur ozi të ketë maru gjithë barin, punë me ty edhe me barin. Ja uj. Ça, ftoft a të nxehtë? Të ftoft. Do ftoft është gomari. Të lo do më të. Frederik. Jo thash për punë të kësaj pjasë, po më lon ti. Unë ta loj. Jo, ja. Ah, po pse i re ka gjatë më ra. Në ishte i rrugë shkurt. Qa ka me qeshtë? Me këtu. Që jeni kaq kështu të lumtur. A pse s'due, ë? Për shtypje. Vazhdojmë lumturinë. Ato hallon çak mogël kë. O, Eli, Ato hallon çak mogël kë si. më ka akuzu Frederiku live. Mes 5 milion shqiptarëve që të kom morë çakmak. Po, shife se është kjo me dhëmza të hequra, se unë kam hap birra Ka rëndësi edhe tanë çakmak janë me dhëmbë të hequra, është përdor një herë prej dikujt. Ma jep Po çakmak. ta, Ja ti. Ti Pas ta kishte çakma, po do e marrësh dhe këti? Elinara, a do e marrësh Loli. edhe këtë? Unë kisha me gjithë paketën. A do e marrësh edhe këtë? Po kjo veç paketën gjeti. Ishte një me paketën. Ti do mori do. Po kishte edhe ky. Po çakmakën e futin në xhep këtë vetin, se mendoj se është i Ke vetin. ndru pantallonet, Lali? Mos e ke ke tjera? E, ka rrej. Ky kishte një paketë një çakmak aty. Edhe vetja. Ky kujtoi se është pa çakmak vetë edhe mori e futi në xhep. më fyeu. Ta fyu? Ja, do pa Soj për vjedhje. A do shpiun ti? Këto janë ato të Luanës që ke vesh? Unë. Po. Kjo? Kjo është si ta prek Eli kështu kjo? E kam kështu kombinim me Albën. Tha Alba, tha Alba, se më do i vesh ato të mia, tha, merri ti këto, tha. Po, okej, mora. E vëj. Ta ti gjë. Qa që pivon me dështiri, për së bërë. Po, ashtu është, dhe më Mullim vetja. Mos u djersite nga Elinara. Ja, ja. Uuuu. Nuk do Është sa herët. ky ai. Është herët. Unë po vazhdoj larjen e verandës. Që mos dëgjosh nga këto gjëra? Jo, jo, mirë do kur? Të akuzat të rënda. bësh. Po ky djathi me pikatore, kaq kishte, a? A? Më kishin vënë një copë kështu gjys gishti. Pa, pa, ç'pas kanë që dhe kam ngrënë kështu si kur ngjyva. Që dhe ti se ke atë të pysësh a ka më shumë. Po, E kthyt gjizën e? Është ti. Sa të koki? Ja s'na bajnë, nuk na nuk na ban përgjigje alo. Shumë i propozuar të të çojmë. Janë politika të gabuara, kryetar. Zoti kri... Po të lajmërojmë kryetar. me këta njerëz që ke zgjedhur, ti bëj si të duash. Tak, tak, tak. Tak tak tak, fak fak fak. Që nuk do ma. Vetëm ma pedha. Ka? Po një dy të një. Ujë, po s'ka. Pa ma janë, ju ka lanë dikush. Të prishin më vonë, s'janë kush. Qa është sot? Është unë. Po. Do të thënë duhet 3 ditë për buxhet ne. Ha? Duhet edhe 3 ditë për buxhet, ë? Mos do dhe gjinara. Do më të S'ka ma, edhe ishte ishte një pjatë që kishte lanë dikush. Një copë dua, një vetëm. Faleminderit. Haj, Mere, me vogla. Okej, wow. E mua me Kjo në pisha. kjo, ë? E rando, që shtë të shme marrë Elinare. Helikopter! Keqen, ja. Ishte merak me i plani. A, po dhe? Ai ke vetë, ma, ai ke vetë. Ylli ku. Kur të shtrihet sot, oh, kurrizi. Nesër Ylli nuk ngrihet më nga kurrizi. Ylli e ma gjithë ditën, gjithë notën atë. Ah. Me dash Ylli. Për? Me e majtë kurriz atë. Ram, ke ka dhe çaj, jo? Ka çaj? Po, ke. Ishte në kohë për çdo Opa! Ka, kë ka me të top të periferi. Wow, wow, wow. Me e këta të thasë. Bashkë. Bojmë bashkë, edhe se vetëm... Po në malë, po thymë, konsum është... Ose qari, mos e theni me dashje, po. Aj. Me dashje që dalë syri. Ty. Po ta kisha bërë unë. Ha? Di që më kisha bërë, a, pa, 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 pa. Ko. Që doge, ti marrësh, ti janë qefësh gjithë ato të luanës. Ti më qefësh. Po. E janë në hapë. Edhe luanës i bëhet reklam. Po. Edhe që pa i luaj Po. kësaj. Po. Po, ku i mu i buke një dolla psive. Buke dolla psive. I hullu. Ha? Ti jo, Që më gjeti, që më gjeti. vetëm 24 hours. Thjesht ta bësh të kuptoj që do me thonë të marrësh kripën. Aha. Për këtë, jo për... Si mendon ti? E deshte? Ha? Po. A do m'japësh pak bukë Po, mër. nga ajo e mira? U thash se qa kishe për të O kjo e nesër mja s'po vjen Deri kur me të prit o shpirti Faleminderit. Po një desha në. Prit o shpirti Ama nuk do të më. Thank you. Welcome. Ma bon zemrën zeher, zeher, kur bot që në sheher. Qa U jo, shelter? jo, pas, ka pas. Qytet. A shelter, a? Shenja qytet. Qik, ca punëtor. Dang. Dang. Frederik. Halleluja. A e përshurë me kështu? Të shi në qoftë se ka vezë insekte këtu. Dhe lulet. Duhet neqë ato. Në qoftë se ka vezë dhe qarë. Fik zoti. Qarë, në qoftë se ka vezë qarë. Dhe dalin insekte të të mërshme. Në qoftë se kam vezë. Ja, vezë insektes. Mrena, lulet, është janë tha, e rritet. Si krymin në natë. Wow. Alba, këto në lavastovili, a? Se do kjo? Po, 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 po. Këta të gjithë në atje kanë lindur? Në Tropoj? Kush? Ky grupi këtej.